Integrimi i lëndës së teknologjisë së informacionit dhe komunikimi që në klasë të parë është pritur me shumë interes nga nxënësit e shkollës dëshmore të lirisë në kryeqytet. Këtë risi në vitin shkollor 2022-2023, ata e kanë përqafuar që ditën e parë dhe kjo lëndë për shumicën prej tyre është e preferuara. Se cili prej fëmijëve ka pajisjen e tij kompjuterike në laboratorin e tikut, ku çdo gjë nis nga A-ja, duke përfshirë mbajtjen e mausit, shkrimin e emrit apo fjalive dhe pikturimin. E ke pasur të vështirë ti përdorosh apo jo? Ja, fara, kisha mausin e nuk e disha pak. Mua më shumë më pëlqen tiku. Pse të pëlqen tiku? Se është me kompjuter. Tani, unë kam mësuar që të ngjyros këtu, me këto shkruaj emrat. Më pëlqen shumë. Se? Se, nuk kam mësuar herë të tjera të punoj me kompjuter. Kam mësuar të pikturoj. Këtë lëviz mausin. A është informatika lënda jote e preferuar? Po. Sanda Roqi, mësuesja e teknologjisë në këtë shkollë, tregon se gjithçka ka ecur mirë nëpërmjet programit të përshtatur për ciklin fillor. Ajo pranon se memorizimi i termave dhe koncepteve kërkon më shumë angazhim. U prit shumë mirë, si nga prindrit e tyre, si nga ne mësuesit, ashtu dhe nga fëmijët. Ata mezi presin që të vijë ora e tikut, në mënyrë që të vijë në laboratorin përkatës. Paka shumë temat janë thjeshtësuar, duke qënë se fëmijët e klasave të para duhet marrin ende bazat për zhvillimin e lëndës e teknologjisë informacionit dhe komunikimit. Kanë pak vështirësi në memorizimin e koncepteve të reja, sepse ato janë edhe në gjuhën angleze. Mësuesja Roqi shton se lënda përfshin edhe metoda argëtimi, ndërkohë që nënvizon se nuk bëhet vlerësim si në lëndët e tjera. Ka aktivitete të cilat mund të zhvillohen jashtë në ambientin e oborrit, ka aktivitete të cilat zhvillohen në klasë. Tiku i klasës së parë është përfshirë tek kurrikula me zgjedhje dhe është një lëndë e cila nuk ka vlerësim. Mund të themi që ata janë mjaft mirë në përdorimin dhe në zhvillimin e lëndës. Dëshmorët e Lirisë është një nga 100 shkollat ku ka marrë jetë projekti pilot për lëndën e teknologjisë në klasë të parë.